أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين تندروار تلشيكوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واجدوي ما سرين الجراتة و رث كومنتيمة حديثة و كدسي كو فلندرم الله عز وجل اتسلنا منصي تتاقوهم يذن كتميسيان باستاي صلوات السلامة باتشا بكيمة مشير الله تشوفت بي Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, bi familjen, shokët dhe të gjithë ata besimtarë që ndjekin rrugën e tij. Nuk le pa u përshëndetur edhe me ju. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të gjithë juve. Jemi me hadithin i cili apo në cilin Allahu xhaleshanuhu na e qartëson se karshi kujt do të jetë armik, kë do të armiqësoj në ditën e gjykimit. Armiqësi kjo e cila pa dyshim se do tjetë me dame pastaj të më vonshme, duke pas parasuj se Zoti i Lartësuar prej emrave të tij është i gjithë më shirëshëm, më shirë plot, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Por, me gjitha ta, për shkak të disa mëkateve të njerëzve, i Lartësuari Gjellëshanuhu edhe do armiqësoj disa kategori, do i armiqësoj disa kategori njerëzish. Kjo, mu për të vetëmin shkak se ata persona do i armitsojnë disa të tjerë. E Allahu i Lartësuar nuk lejon që askush askujt t'i bëj padrejtësi. Zoti në dunja ose në ahiret do ja kthej gjithë se cilit hakun e vetë. E kush është i dobët në këtë botë që të marrë të drejtën e ti që i takon, atë leta di se Allahu do tjetë aj që do të ndërhyjë për ta marrë hakun e të dobtit, dhe më thonë, prej të fortit për t'ja dhen të dobtit. E dim të gjithë se Allahu i Lartësuar prej njerëzve për zgjedh, dalon dhe ndan disa profet, por edhe disa evlia ose të dashur të ti. Qështja profetve është mbyllur me vullën e tyre, me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa qështja evliave, apo njerëzve të dashur të Zotit, vazhdojnë deri në ditën e gjykimit. Kush është i dashur, kush quhet i till, është shumë e thjeshtë, ata të cilët janë sa më afër rrugës së Allahut, sa më tepër e kanë besimin e pastër, sa më shumë që e praktikojnë Islamin, sa më të sjellshëm që janë me veten, me Zotin dhe me të tjerët, aq më evlia konsiderohen të Allahut. Pra, sa më shumë që afrohesh te Zoti, aq më evlia je, më i dashur dhe i afërt ka qiti. Pra, Allahu merr dikë për të dashur, për evlia. Konsideran e fut në radhët e evliave të ti. Por edhe nga ana tjetër, disa të tjerë për shkak të mëkateve të tyre, Allahu edhe i armiqëson. Disa i ka miq, e disa edhe armiq. Kjo, si pasoj e mëkateve të tyre. Edhe pse Zoti parimisht, gjithë se cilit i ajep mundësin, për të pendu, edhe nëse ka bo mëkat. Allahu askënd për hertë parë nuk e dënan. Allahu askënd pa ja marë shpirtin nuk e gjykan. Pra, ja jep mundësin në këtë botë, ja jep shansën që të pendohet, që të përmirsohet, që të kthehet, edhe nëse ndodhë që është pendu, atër i Lartësuari me mëshirën e ti, ja falë mëkatet e kaluara. Por mëkatet e njerëzve ndahën e parimish në dy grupe. Mëkate kërshi Zotit dhe mëkate kërshi njerëzve. Të parët janë të rrezikshme, por ja që Allahu me rahmetin e ti po të doj, do i fal. Ndërsa mëkatet e llojit të dytë, ato që kanë bënë me njerëzit, ato janë shumë të rrezikshme për faktin se Zoti i Lartësuar gjithsesi do të lejë parimisht temi që secili më u ballafaqu me personin që i ka bënë mëkat, me personin kërshi të cilit ka bënë zullum. Prandaj Allahu i Lartësuar parimisht nuk i fal këto lloj mëkatesh, por i lënë që të ballafaqohen dhe secilit ja merr hakun në ditën e gjykimit, mos në këtë botë, në ditën e gjykimit. Kush janë këta tre persona që Allahu do i armiqësoj në ditën e gjykimit? A thua mund të jemi edhe ne prej tyre apo jo? Këtë do e vrejmë në hadithin e transmetuar përmes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nga Zoti i Lartësuar, ku Allahu thot si në vijim. Allahu i Lartësuar thot, unë në ditën e gjykimit do të jem armiku i tre personave apo i tre lloj njerëzish. Jam armik ndaj atij
i cili apo të cilit i është dhënë diçka për hir timin, me majt diçka për hir të Allahut. E pastaj ai e ka tradhtuat amanet. I dyti do t'i marrim ndaj atij i cili e ka robruar njeriu në lirë e pastaj e ka shitur duke i ngrën ato para të fituara prej ti. E ka robru dikan edhe e ka shit. Audhubillah. Edhe personi tret, thët ndaj ati, që ka marë punëtor me punu. E pasi punëtori e ka kry punën e vetë, nuk ja ka dhonë pagesën që e ka meritu. Nuk ja ka dhonë pagesën që e ka meritu. Ky të ndëruar të leshikus është hadith i sakt, i transmituar nga Ebu Hurere radiallahu anhu, dhe i shenuar të Imam Bukhariu, të Imam Ahmedin, Musnedin e ti, dhe tek Ibn Majah në Sunenin e ti. Pra, kuptimi i hadithit flet për këta tre lloj njerëzish. Nuk themi tre persona, por tre lloj njerëzish, do më thonë, aty mund të janë disa persona në grupin e parë, disa në dytën dhe disa të tjerë në të tretën. Armiqësia Allahut pasaj ndahet në disa kategori, ka karshi këtyre njerëzve, armiqësi më e vogël, më e madhe, ndoshta edhe më e madhe. Pra varet prej mëkatit edhe përgjegjësisë e cila i është dhënë personave të tillë. Thash dhe po e përsëris. Ta kem parasysh se origjinë, bazë te Allahu xhaleshanuhu është mëshira. Inna rahmeti wasi'at apo galabat ghadabi. Fat Allahu vërtet mëshira ime e ka tejkaluar, e ka mbuluar, domethënë është më lart se sa hidhrimi im. Po ashtu Allahu i lartësuar është ai i cili në hadithin e saktë të përmendur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Rasulullahi, Allahu i lartësuar e ka nda mëshirën në 100 pjesë, 99 i ka mbajtur për vetë dhe një të 100 në vonë 1% u ka shpërndar të gjitha gjallësave, qofshin njerëz apo kafshë dhe insekte, shpenz etj etj. Ato me atë 1% mëshirohen mes vete. Sido që tjetë, Allahu i ka ndalë, i ka ndalë këto 99 pjesë të mëshirës për të mëshiru në këtë botë, por mëshira më madhe është ajo ditës së gjykimit për besimtarët. Me gjitha ta, pra Allahu parimisht është i mëshirëshëm, parimisht është i dashur, parimisht është i sjellshëm me njerëzit, parimisht u ajep mundësin për çku ka hajri. Me gjitha ta, ka momente, ka regula, ka ligje, ka qase kur Zoti larsuar armiqësën dikën. Ka dhe rase kur dikuj edhe i shpal luft. Më thonë, pasi ata ta kenë meritu një gjatë tilë, si që është rasi ati cili mera po jep kamate dhe atyre personave që hynë këtë loj, po ashtu aji cili i armiqësën të dashurit Allahot, dhe të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në një hadith po ashtu kutësi, se Zoti lartësuar bëhet armik apo i shpal luft ati i cili e armiqësën një evlia, një të dashur të Allahut. Edhe këtu, të më thonë, e armiqësën i shpallë luft, tjetër, e armiqësën tjetër. Edhe pse, paka shumë ndërlidhen, edhe janë të njëta njëra me tjetërën, sepse të shpallë luft, në nënkuptonë se e ke armiqësu parimisht edhe ke shpallë luft. Mandaj, Allahu Azza wa Jalla, i shpallë disa persona e luft, masi ta meritojnë ata, në këtë hadith përmendet se Zoti i lartësuar i armiqësën këta njerëz. Në disa hadithe tjera të cilat disa prej tyre nuk kemi arritur që t'i komentojmë, edhe ata janë hadithe kutsi, Allahu i lartësuar përmend se me disa persona në ditën e gjykimit do të jetë i hidhruar. Me disa të tjerë ose disa të tjerë nuk do t'i shikojë. Pa, ka mundësi Zoti me kanë me dikon i hidhnum, me dikon tjetër mos më shiku hiç. Kur themi mos më shiku, është për qëllim se është i pakënaqur me veprimet e tyre. Prandaj edhe e kthen shikimin në anën tjetër, duke i lanë anësh, edhe duke ndërmarr masa me laçet kundër tyre, edhe pse ata mund ta thrasin Zotin, o Allah na fal, o Zot na mëshiro, Allahu mos i shikoj pra me rahmetin e vet, por i lanë dënimin e tij. Pra, pas ka mundësi që Allahu mos më i fol dikujt, pas ka mundësi ditë gjykimit po flas. Pas ka mundësi mos ta shikoj dikën, por më e keqja është që Allahu dikën edhe ta armiqësojnë ditën e gjykimit. Pra nëse i analizojmë, cilla është ma rrezikshme për këtyre tri kategorive, të mos e shikoj, të mos i flas, edhe të armiqësoj, gjithsesi del se të armiqësoj Zoti dikën është ma rrezikshme, ma e dëmshme dhe pasojat janë më të mëdha nëse e armiqëson
se sa të mos e shikoj. Se ka mundësi të mos e shikoj, por edhe të mos e dënoj. Ose ta falë, por ta ketë një shpërblim matë vogël se sa atët të cilin edhe e shikon. Ndërsa, po e armitësaj, jep me kuptu se karshe armiku du të shprejhësh, do në thotë, të shfaqësh dënimin e merituar, që ka meritua i armik. E në këtë ras, këta tre persona, apo tri kategori të njerëzve, Allahu Gjellishanu do t'i armitësaj në ditën e gjikimit. Mirë, njeriu të cilit, dikush i ka dhonë diçka, në amanet, është për qëllim personi, nëse ti ke shku edhe s'ke pas mundësi me pas dëshmitar, ja ke dhonë dikuj me t'i rujt disat hola, shambull për e marrë gjithmonë. Edhe aj, i ka marrë në amanet të Allahut, ka thonë amanet për i zotë zotit për t'i lo këtët hola, mi këthen mas një kohë, shambull ja ka dhonë bërgj, ose ja ka dhonë me i majt, mi rujt, e ka pas një udhtim, dikuj e tjerë e tjerë, edhe në momentin që është këtuj, kjo e ka pranuat amanet në amen të Allahut. Për i zatë zotit, pa dëshmitar, pa ndonjë argument, do më thonë, i cili e dëshmon atë borgjë dhënje, ato të holla që i ka dhënë. Edhe ky tash e mohon, i ka marrë të hollat edhe i ka mohun i gjatë tilë, thëtë ja, sum ke dhënë ti, nuk është e vërtet. Pra e ka thuj amanetin, ose ndryshe theme e ka thuj besën e ti. Kjo gjatë, do më thonë, është ndaluar, sepse ka qenë ndërmjetësues aty amaneti i Allahut. Për i zatë zotit. Edhe njëri i cili ka frikën Allahut Azza wa Jall, nuk e tradhon këtë lloj bese, këtë lloj amanete. Prandaj edhe populli jon, domethënë neve si musliman edhe në përgjithësi si popull shqiptar, e kemi pas në nivel të lartë çështjen e besës. Edhe i me dallu ndoshta si popull me besën që e kem pas. Kjo besë, padyshim se burimet e veta, rrojnë e veta i ka në mësimet e Islamit. Qoftë nga Kurani apo nga Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku do të thotë populli ynë kur ka pas iman, kur i është tut Allahut, kur ka respektuar Zotin, kur i ka respektuar mësimet e Allahut, atëherë ka mbajt besën e vet. Besën e dhon nuk e ka ndryshuar edhe nëse kjo besë i ka kushtuar atij në një formë ose në formën tjetër. Çka? Nuk ka qenë e rëndësishme të jetoj apo të vdes. Për besimtarin e kohës e popullit tonë, para kohës tonë, nuk po flasë për sot, sepse kanë ndryshu ndoshta këto raporte dhe këto veti të burat e sotit ose të njerëzit e sotit. Nuk ka qenë rëndësishme jeton apo vdes, sa ka qenë rëndësishme të njifet të tjerët dhe të ketë vetin e burit besnik. Shtu ka qenë ky popull. Ky popull e ka mbajt besën, e ka mbajt fjalën, nuk ka të radhtu, edhe thashtë se jemi dalu, sidomos në këto treva, nuk po thon në botë, edhe pse kohëve të fundit kur ka filluar mu përhap mediat, lajmet, shkrimet, gazetat, format e tjera të përhapjes së vetive të mira, janë njoft populli shqiptar si popull besnik. Edhe kur e ka thon fjalën, thash ka qenë gjendje që edhe me marr me pranu pasoja, qoftë në pasuri ose në vetvete, e mos me e thy besën. Çështja e besës nuk ka qenë vetëm tek u përmend paraja këtu, ka qenë edhe morali, ka qenë edhe tek kujshilëku, tek afërsia, tek format të tjera, do më thonë të gjaku, kër e ka dhonë besën, nuk e ka tralltu, nuk e ka mashtru, nuk e ka vjedh, nuk e ka prek në derë dhe në moral, e tjerë. Kret këto, po them, janë kultivu në popull, nismën e tyre, originën tyre, or pa dyshim se kanë pas nga mësimet e dinit islam e Koranit dhe sunetit. Normal se kjo pastaj kjo besë ka ndiku edhe, do më thonë, edhe të ata njerëz që në kanë pjesë e popullit tonë, por që si kanë taku ndoshta edhe besimit islam, por besimeve tjera, se do që tjetë, do më thonë, kemi pas besë. Shpresoj që të vazhdoj një gjë atil, mirë po shihet edhe vrejet se largimi për mësimeve të Koranit, për mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e largon pastaj edhe veçorin vetin e mirë që ka pas ky popull, pra ata të besës, edhe shohim te disa njerëz domethënë që është kultivu mashtrimi, tradhtia, dallaverja. Pse? Për arsye të interesave personale se më rëndësishme për ta kaqën për shembull interesi i ult ekonomik, duke i mashtru, duke i tradhtu dhe duke i gënyt të tjertë, se sa faqebardhësia, nderi, karakteri dhe burëria e personave të caktuar. Prandaj, në momentin që mungon, dhe më thonë, friga Allahut, respekti Zotit, shpërblimi botës tjetër, shpërblimi botës tjetër, ose friga nga dënimi botës tjetër, atëherë, kur ka mungu edhe besa.
Sepse neve do manë, elhamdullah, si popull, vazhdojmë të jemi popull shqiptar, si shumis për flasë, edhe të flasim gjuhën shqipe, për ja që të dikush është zbe, çështja e besës, pse, ndoshta për shkak të zbehjes së imanit, edhe mësimi ndikimit të dinit të tij tek ky individ, tek ky person. Por se në anën tjetër shohim disa njerëz që normal se prap e vazhdojnë ta ken atë besë edhe të mos i tradhtojnë të tjerët për interesa të tyre personale. Pra, nuk duhet të jap mesazhe dhe këshilla që nuk duhet të jetë tek neve e rëndësishme e fakti edhe të lavdërohemi me po them kështu me atë bindjen se sot nëse din me tradhtu, nëse din me gënyu, nëse din me mashtru, nëse din me bot dallavere, kjo është zotësi. Kjo nuk është zotësi. Kjo është dobësi e njerit. Por, te dikush ka fillu të konsiderohet si zotësi, thot nëse nuk ranë, nëse nuk tradhtan, nëse nuk mashtran, thot s'ki mundësi me pas punë, nuk mund me esë për para, nuk mund është më boj pasër, nuk e merë punën, dhe ma thane, me godit një punë caktume, etjere, etjere. Në momentin që fillan mi bo këto dalaverë, thot, a, ta shi e i zoti. Kur ti thup, pse po gënjen, pse po tratham, pse po mashtran, thot, kjo është zoti e jamja, jam unë e i zoti. Dhe ma thane, nuk duhet kundër vlerat ose antivlerat të kthehen në vlera, të kthehen në lavdrim, edhe të rafim gjoks për to se unë jam i Zoti, pse? Po di me mashtru, po di me tradhtu, po di me gënyu. Kjo nuk është vetje e mirë, do të thonë, duhet t'i largojmë se tek e fundit, edhe nëse nuk arrim deri tek pasuria, le ta dimë një gjë të tillë se pasuria është në dorë të Allahut dhe vetëm me hak të arrim të ajo, veç me të drejtë, veç në forma të lejuara. Pa edhe të mos marrim shembull prej atij shokut, atij kolegës, atij të afërmit, i cili përmes dallavereve dhe tradhtive dhe mashtrimeve ka arrit qoftë pozita, qoftë paraja, qoftë interesi dunjas, sepse ai është interesi ult dhe Allahu ndoshta është duke sprovu sa ata, ashtu edhe neve. Ata e ka sprovu duke rënë këto sprova të thymjes së amanetit të besës, të dallavereve. Ty është duke sprovu me këqyr apo joshësh edhe ti me veprimet e tija, me arritjet e tija, që janë arritje në formë jo legjitime, mos po joshësh edhe ti, edhe po thamë kështu, po e tradhton amanetin e Allahut. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon se Allahu do ta ketë armik personin i cili do të thotë, dikush i ka dhënë për hir të Allahut diçka, edhe ky e ka thyr atë amanet. E ka thyr, pra mes tyre dy personave nuk ka pas dëshmitar, nuk ka pas dëshmi as shkruar as kurrë. Thjesht Allahu ka qenë dëshmitar, thot në amanet Zotit po ta la filan pasurinë ose filan evladin, çikën, bashortën ku e diçka, edhe ai e mban fjalën se Zoti është ndërmjetësuesi aty ne. Përkundër atij i cili e thën edhe e tradhton kët amanet. Atëherë ai nuk e ka tradhtuar filan personin, po e ka tradhtuar Allahun sepse ka qenë ndërmjetësues Zoti te ky person. Pra unë ndërlidha me çështën e besës sepse lidhet në mënyrë kyçe edhe direkte kjo punë me besën. Edhe i dytë është ai i cili ai person i cili me dhunë, pra përmes dhunës e ka robëru një palë, një person tjetër, një individ tjetër, edhe pasaj çfarë ka bën? Masi e ka robëru, ka marrë, e ka çuar në një shtet ose në një vend tjetër, edhe e ka shit. E ka shit si rob, atë pasuni e ka marrë pasaj e ka ngrënë dhe o shlavdru para të tjerëve se çfarë veprimi ka bën ose unë u bën pasanik duke i tradhtu, duke ja u privu të drejtën elementare të njerëzve e cila është, do të thotë, liria. Liria të jetojnë të lirë. Edhe dim se Islami ka ardhur për të liruar njerëzit fillimisht në çështjet e besimit, nga adhurimi i çdo gjëje tjetër përveç Allahut Azza wa Jall, i cili është Zoti vetëm që meriton të adhurohet, kjo liria e besimit, pastaj domethënë ka ardhur të largojnë nga robëria edhe të nxjerrin në lirinë e fizikut të tyre. Si individ, o ma me pas drejt që edhe ata me jetu të lirë e mos me qenë në rëbë të askujt. Robria në këtë hadith, dhe më thonë, është përmend ajo robria e kohës klasike, kohës vjetër, robri fizike, kur e ka marrë njerin, e ka lirë dhe ka shku e ka shit. Ma për pak ose për shumë të hola. Kjo lloj robria thashtë se është luftuar nga Islami, edhe Allahu Gjeleshanu ka nxit për mes ajeteve dhe haditheve, ku kemi na, dhe më shumë raste, shumë dispozita kur njerëzit, do më thonë, në islam, apo disa regula islame, shpaguhën kur bëhet gabim në ato, për shkak të çështjet e haxhit, çështjet e agjerimit, etjere, etjere. Allahu Gjeleshanu si alternative ka lanë të përmirësimit atyre mangësive ose gabimeve, lirimin e
një robi ose dy robërve ose tre robërve ose 10 robërve etj etj, do të thotë pse vetëm me shku se Islami kur ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shoqëritë të ndryshme të botës ka ekzistuar robëria. Pastaj muslimanët kanë qenë ata të cilët i kanë ble këta robë prej të tjerëve dhe i kanë bërë lirë. Ose nëse i kanë pas vet i kanë liru. Nëse ka pas dikush tjetër e ka ble ky muslimani dhe e ka liru, siç është për shembull sa spontanisht këtu po e tham rasti i Ebu Bekr Siddiqut radiallahu anhu, i cili pas maltretimeve që i bëhen Bilalit radiallahu anhu, e blen Bilalin, me një çmim thuhet sa ka mujt me ble 10 robër të tjerë të fuqishëm fizikisht për punë, domethënë Ebu Bekri përja që nuk ka shku ka interesi ka kojtja, mi ble 10, po ka ble 1, i cili ka pas imanin si duhet, edhe pasaj në qaste ka liru, ku babaj Ebu Bekrit, Ebu Kuhafe, e ka kritiku djalin e vetë, duke i thonë o birë që farë përban, thot e hargjove të tërë pasurin duke ble robë dhe duke liru. Në përdan, kjo e me kuptu sa ka qenë rëndësishme që është e lirimit të robërve që prej ardhës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e pas. Edhe kështu domon, me kalimin e viteve në historinë islame shihet se çështja e robërisë thuajse ka marr fund, domethënë njerëzit kanë shku ka jo traditë, ka ato mësime duke i bë bazë që me i liru rapt. Përkundër domethënë vendeve që nuk ka depërtuar Islami deri vonë ka ekzistuar robëria. Por përveç asaj domon kemi edhe rastin e Jusufit alayhis salam kur nxjerrin nga pusi ata kalimtarët pasaj marrin edhe shesin në Egjipt dhe dini tregimin ndoshta edhe më mirë se unë, domethënë ka kalu ky robi i Allahut, ky pejgamberi i Allahut, ky njeri i devotshëm nga i lirë në rob për një çmim shumë të ulët. Por ka dashur Allah pasaj edhe ka bën zaventë të mbretit në atë kohë. Kjo është robëria e së kaluarës, format klasike përmenda. Mirë po, a themi se ky hadith nuk vlen për ditët e sotme? Kjo nuk është e vërtetë. Hadithi është valid në ditët e sotme edhe deri në ditën e gjykimit. Përkundër robërive të së kaluarës, sot kemi robëri tjera të ndryshme të cilat në një formë ose në tjetrën përkojnë edhe përshtaten me atë robëri. Për shembull, nëse ti pyet, po si ka sot robëri? Çfarë është ajo robëri? Themi, sot ka robëri të mendjes. Sot ka robëri të ushqimit. Sot ka robëri të modës, për shembull. Sot ka robëri të ideologjive të caktuara, sot ka robëri të detyrimit me dhunë të shpreh, të thot, të flas, të lëviz, të bëj veprime të caktuara sipas asaj që dikush tjetër i përcakton. Sot kemi edhe robëri, domethënë mama konkretisht po them, shamun në radhët pjesërisht të robërisë hyn edhe kidnapimet e ndryshme. Na shohim domethënë për media, lexojmë edhe dëgjojmë se filan pasanikut i është kidnapu djali ose vajza ose vetaj. Pastaj kërkohet një shumë e caktuar e parash për ta liru atë të kidnapuar nga kidnapues. Edhe tash i marrin ata persona të holla, edhe ushqehen me to. Allahu xhaleshanu do të jetë armik i këtyre, të cilët e kanë kidnapuar, e kanë robnuar për një kohë të caktuar, pastaj e kanë shit. Dhe më thonë, shqitje edhe kjo konsiderot, nuk e ka shqitje të tërkush, po e ka shqitje baba i vetë, djalin për shambull. E këto, para që i ka maraj, normal se do t'jen haram, janë për, haram për të në këtë botë edhe në botën tjetër. Oshtë interesant të qështja e amanetit, pak ma para që folim, të qështja e robris. Allahu Gjeleshanu, po edhe te treta të qështja e pagës e njeriut, Allahu i lartësuar nuk ka përmend këtu se dikush me nxon një musliman rab ose një musliman domethën s'ka drejt me nxon një musliman rab ose një musliman me nxon. Këtu i ka përfshin njerëzimin dikush dikan, nuk ka përcaktuar komsi, gjuhë, racë, shtet, vend ose fe. Pa marrë parasysh, askush, askan nuk guxon me tradhtu, nuk guxon me mashtru, nuk guxon me bodallavere. Kjo është Islami ynë. Kjo në feja jonë, ne kemi qarta senet bazë të kësaj feje. Pashtu dhe më thanë, nuk guzan kërkush me kidnapu kërkan, po jo ajo është djali jo musliman, stafrullah, po nësë është djali jo musliman, është një krishteri, ose një qifuti, ose një budisti, ose kujdo koftë, ti nuk ki drejt me kidnapu ata. Edhe pasaj pasurin dhe banë që e merë duka si me shfridzu. Pashtu, përveç dhe më kidnapimit, këtu hynë edhe detyrimi për shembull
marja me dhun i disa vajzave për shembull dhe detyrimi i tyre për të bën amoralitet me pare, me ushit me pare, edhe ai bosi domethënë i këtij biznesi i detyron ato, siç e dimë neve domethënë si funksionon kjo gjë në për disa vende të botës, ku një prej përfitimeve më të mëdha konsiderohet edhe kjo formë domethënë e amoralitetit. Gjithashtu, do të thotë dietarët në këtë pikë i fusin edhe forma tjera, siç është për shembull ata bosat të cilët organizojnë fukarat i mledhen edhe i bëjnë kompani. Edhe me furgon ose me autobus i marr edhe i bjen në qytetet caktuar edhe i lëshon tek i kët pika, ja pika, ja pik, edhe tash këta janë të rrobnum, nëse në akşam nuk vin parë i rreh ai bosi i tyne. Edhe kjo domethënë është një lloj robërie moderne ose bashkore. Po ashtu kemi robëri thash edhe ideologjike, ku i detyron me mendu çish mendon ai personi, edhe me dhun zguxan me ndryshu, siç ka qenë rasti do të thotë i të menduarit në çështjet e besimit, në çështjet e veshmbathjes, çështjet e ideologjive në kohën e komunizmit në Shqipëri për shembull. Edhe vende tjera, por e kemi më të freskët edhe pasojë do të thonë e cila ka ndodhur në te kombi jon, te kombi shqiptar. Do të thotë ku është detyruar njeriu me mendu se çështu edhe s'ka. Po argumenti un po tham çështu edhe s'ka, ti zguxan me mendu ndryshe. Edhe kjo është një robëri psikologjike, robëri do të thonë e mendjes që njeriu nuk i lejohet një gjë të tillë. Prandaj pra kemi forma të ndryshme të robërisë. E është edhe pika e tretë, do të thonë personi i cili e ka marrë dikën me punu, edhe pastaj nuk ja ka dhënë hakun e punës kur ka ardha akşamit, çka ka bë? Ka thonë haj çka. A jemi në këtë lojë si popull? Jemi, për fat keq. Sot nuk është problem i madh me gjithë punë në vendin tonë. Është problem, po jo problemi më i madh. Problemi më i madh është masi gjon punë, lodhesh të punu, prat me mujë, bën vaki nuk t'jep parat. Do të thonë, kur i thuaj dikujt, "Shoqër, pas ke gjetë punë, çfarë do të më thonë? Inshallah do t'jep parat." Kjo është një lojë, do të thonë, një e keqe në të cilën kanë rënë shumë njerëz të bizneseve të caktuara, me qëllim ose pa qëllim, ndoshta edhe të detyruar për shkak të disa rrethonave që s'kem nevojë më hyn detaje, që i dim krejt se po jetojmë këtë vend. Por ja që Islami, Allahu do të armiqësojë një njeri i cili ka mundësi me adhon hakun e personit që ka punu taj edhe nuk ja jep. Që ka mundësi me adhon hakun. Për ma detalisht, insha Allah ta'ala, se cilë punëtor hynë këtë kategori, a duhet pa tjetër në gjdo mrami me adhon punëtorit rogën, apo ban edhe me avonu, e tjerë, edhe disa dobi të këti hadithi, do t'i përmendim në pjesën e dytë të emisionit, për arsye se këtu do t'a ndërpresim për të vazhdu, insha Allah ta'ala, pas disa minutave, andaj qëndroni me emisionet tona. Të nderuar televizionistë, u kthyem në pjesën e dytë të këtij emisioni për të vazhduar me çështjen e të drejtës së punëtorit për të marrë pagën e tij në fund të punës. Përmendëm se në këtë vest të keq, pjesërisht edhe populli jonë dhe disa nga njerëzit tanë janë të kyqër, ndoshta me dëshirë ose pa dëshirë, ndoshta edhe të detyruar në disa rrethana, por gjithsesi Allahu i lartësuar përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar një rregull. Ai është që thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, punëtorit jepja hakun, domethënë akoma pa ju thar apo pa ju ter djersa në ballën e tij ose në trupin e tij. Do të thotë është suneti Resulullah sallallahu alaihi wasallam që punëtori më u pagu më një herë. Mos më shty sepse pagën e tij. Është njëri nevojtar, është njëri ingrat, është njëri varfër. Edhe ka nevojë familja ndoshta për atë ushqim, për ato të holla në mbrëmje. Andaj është sunet, është mirë që sapo ta kryen punën më një herë me dhënë pagën. Tash ti mund të pyesësh edhe të thuash, kjo pjebje që çdo ditë më e pagu, po unë çfarë të bëj? Që unë kam një punëtor i cili punon me muaj, domethënë ose paguhet në fund të muajit. A është e lejuar kjo apo jo? Çfarë themi? Themi se Resulullah sallallahu alaihi wasallam kur e ka përmend se akoma pa ju tha djersa ta paguim punëtorin, por ndryshe nëse nuk e paguim hym në këtë kategori që Allahu ta armiqsoj këtë njeri i cili e ka marr punëtorin, e ka shfrytzu punëtorin, pastaj nuk e ka paguar.
themi, nëse marrveshja është ditore, duhet t'ja paguash ditore. Nëse marrveshja është mes teje dhe punëtorit, që pagat bëhet për shembull çdo javë ose çdo dy javë ose çdo muaj, atëherë nuk ka problem kjo, përderisa kjo lloj marrveshje është bërë me dëshirën e dy palëve. Me dëshirën e dy palëve. Edhe duhet t'i përmbahet kësaj marrveshje së cila palë. Nëse është marrveshje në fillim çdo muajit mu po pagesa. Punëtori nëse lyp në mes muajit pagesë, ka mundësi që ti nuk i jap. Thu marrveshjen e kem në fund të muajit. Normal se aspekti njerëzor kur ai ka nevojë dhe kupton shefi i tij, duhet t'ia jap, t'ia ndihmoj. Por nëse ndodh që thotë jo, në fund të muajit ose në fillim të muajit e kem marrveshjen, atëherë punëtori i përmbahet marrveshjes, por edhe shefi duhet t'i përmbahet marrveshjes për shkak se qysh po lyp me përmbajt punës e marrveshjes punëtori dhe ti dush me përmbajt marrveshjes apo hisës tane në këtë marrveshje. Prandaj në Islam marrveshja lejohet nëse bëhet nga të dy palët pa dhunë, pa keqkuptime, pa detyrime, po bëhet me arrveshjet edhe razillëk të dy palëve, andaj lejohet edhe pse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë se çdo mrami më ia dhon akoma pa ju terë diersa e ti e punëtorit më ia dhon pagën e ti, por nëse thash bëhet me marrveshje inshallah taala nuk ka problem. Pra, këta të nderuar teleshikues janë tri kategoritë të njerëzve të cilët Allahu do t'i armiqsojë në ditën e gjykimit. Kur themi armiqson, atë normal se pasojnë edhe disa dame pra të lloj njerëzish. E këto do t'i përmendim tash në dobitë hadithit ku e para thot Allahu azza wajal, do thot në hadithin që kam përmendur në fillim se mëshira e Allahut e ka të kalu hidhrimin e tij. Pra mos kuptojmë se Allahu armiqson njerëz. Mos kuptojmë se Allahu nuk i darop të tij. Jo, Zoti përderisa ka krijuar një krijesë ai detyrimisht edhe do. Pse? Sa është gjithë mëshirshëm, mëshirplot. Por ja që njerëzit pasi ta meritojnë hidhrimin, armiqsinë ose dënimin e Zotit, atë Zoti dënon. Falam mazagu azag Allahu qulubuhum. Allahu ka përmendur Kur'an thotë pastaj, pasi ata devijuan, ban hilen besim, Allahu ja devijoi zemrat e tyre. Për këtë arsye, Allahu kur nuk e devijon askënd. Me yahdihillahu fela mudilla la. Ka Allahu ozan askush nuk mund ta devijoj. Por kë Allahu e devijon, pasi ta meritoj devijimin, askush nuk mund ta ozoj. Përparimisht, Allahu nuk ka dëshirë me deviju askënd. Allahu nuk ka dëshirë me armicu askënd. Sepse Zoti është i gjithë më shërshëm dhe më shërplot, edhe në momentin që e ka kriju njerin, aje ka dashtë edhe ka kriju. Për këtë arsye edhe pra deri në vdekje, mos po pendohet që t'ja pranoj pendimin. Kjo është edhe shkaku se për deri sa njeri është gjallë, gjithmonë ka vend për shpres, për përmirësim, për udhëzim të ti, dhe askënd nuk kemi të drejt që ta para gjykojmë, ose të gjykojmë për tanë sa është në gjahnem, për deri sa aje akoma është gjallë, se ka mundësi që të pendohet. Dhe e vetëmja moment kër nuk pranohet pendimi është kur vije shpirti në gropën e fytit për të dalë dhe hiqet perde i shemë e laqet, atëherë ma nuk ka pendim. Por se, përderisa nuk ka arë kjo qast, gjdo këndë Allahu dëshiron që ta pendoj ose t'ja pranoj pendimin dhe ta falë. Prandaj, origjin të Zoti është mëshira ati. Mëshira ati është nda në 100 pjesë, 99 kanal për vete, nja ka shpërndate, krijesat e veta. Prandaj, mos keq kuptohet edhe të fillon dikush të friksohet, ah, kush qenë ka ky Zot? Ah, po më armiqson ky Zot, po më dënoi ka ky Zot. Jo, askënd nuk e dënon Zoti. Zoti i dha rrobat e vet, por janë ata të cilët do ta vendosin për veten e tyre fatin e tyre, a ti armiqsoj apo ti doj Zoti i lartësuar. Gjithashtu themi, kë armiqson Allahu Azza wa Jall nuk ka shpëtim për ta. Andaj është shumë e gabuar të mendoj dikush se mund të shpëtoj prej Zotit. Të armiqsoj, Allahu të armiqsoj ty, është ma madhe se me armiqsu dikush e Zotin. Epse nuk përdu, ndoshta ishte, është një nguti ose pa maturit themi se të armiqsoj ty. Lusë Allah në që ty as mu as kanë mës të armiqsoj Zotin. Allahu shalat në armiqsoj edhe t'jemi për atyre robërve që të trokasim në derën e pendimit të Allahut. Por, të armiqsoj dikush Zotin, është shumë gabim. Por të armiqsoj Allahu dikon ajo është edhe marë rëzik. Sepse në momentin që Allahu e armiqson, nuk ka më pendim. Por Allahu nuk armiqson askënd, tham, për pa e mbush kupën. Për pa e meritu këtë armiqsi. Por njerëju duhet, edhe nëse gabon, duhet të trokasë në derën e pendimit.
sepse Zoti çdo ku ja çel atë derë. Mjafton vetëm të jetë i sinqertë dhe të plotësoj kushtet e pendimit, edhe nëse nuk është shumë i ditur. Në momentin që bëhet i sinqertë me Allahun, Allahu kam ja çel rrugën e xhairit. Andaj mos u ndjej mend i madh para Allahut, pendohu, çaj vetëm ti me Zotin kur je shprehi hallat, dertet, mëkatet, mangësitë, dobësitë, nevojat e tua para Allahut azza wa xal, Allahu është falës. E mos rrin armiqësinë Allahut. Mos krijo inati me Zotin, se tek e fundit nuk i bën dëm as kujt ky inat përveç neve, domethënë që nëse krijojmë inat dhe armiqësi karşı Allahut. Por kjo armiqësi thehet me pendim, thehet me nënshtrim edhe kthem ka i lartësuari xhelleshanu. Prandaj njerëzit të cilët Allahu i ka armiqsu, padyshim se pason edhe dënimi për persona të tillë. Në hadith vrejmë se armiqësia e Allahut azza wa xal zakonisht është karşı atyre njerëzve të cilët bëjnë armiqësi karşı të tjerëve. I pari, ka bo armiqësi karşı ati që ja ka besu amanetin. I dyti, ka bo armiqësi karşı personi që ka marrë ka lidhë dhe ka shitë rëmbë. I treti, ka marrë ka shfrydzu njerin të nditin dhe në fund se ka dhonë parët. Këta tre persona kanë bo zulum, kanë bo armiqësi karşı të ngradve. E Allah u qka? Po ja këthen më armiqësi këti njeri. Shtu që? Dhe në thëtë e vrejmë se Zoti nuk armitësën gjithë do kanë, por vetëm ata të cilët kanë shprej armitësi karshi robërve të ti, të Allahut. Edhe pik tjetër që vrejt në hadith, këta kategori njerëzish, i pari është ta që dikuja ka lanë amanet, për i Zotë Zotit për ta lanë amanet, shihet që ka pas nevoj për atë palën tjetër. I dyti shihet që ka qeni dëbët, edhe ka arrit tjetëri me lidhë dhe me shitë. I treti vret se u ka një ngrat, punëtor, punëtor i thjesht, punëtor kraho, fukara, ka shku me punu të e pasaniko, me fitu një pare. I shojmë dhe manë se tri kategorit që u është bon zulum, kanë qenë të ngrat. E kush është në krahun e të ngratëve, të varfërve dhe fukarave, është Allahu. Andaj, as kush prej pasanikve, prej mendjemdhejve, prej të fuqishmëve, prej njerëzve me pushtet, të mos e nënvlerësoj këtë kategorin njerëzish, dhe mon kategorin e ngratë dhe të varfër, duke me ndu se hajtë unë i bëjë zulum këti, kësë ka që kanë banë mu. Nëse ti i banë zulum të varfrit e të ngratit, e armitësën të varfrin edhe fukaran edhe të ngratin, ka me të armitësu Zotit. Sepse Allahu gjithmonë është me të drejtit, edhe nëse askush nuk mund të merë haku në fukaras edhe të ngratit, ka me marë Zotit i lartësuar në ditën e gjykimit. Andaj populli në një fjalë e popullore të ndëgjuar, thot, mos e bjerë punën, që fukaraja mos me pas që ka me të ba ty, se ty e i fuqishëm, po me ngrit kapelin e vetë. Këtë i kom pyt vjetët, që ka dhe më thonë me ngrit kapelin, e, tha, një plak më ka thonë, thot, për para, kur dikush i ka bo zullum fukaras, s'ka pas që ka me ba ingrati, e ka hek kapelin për mu lutë. Thot, edhe ka që kokën për pjetë, ka thonë, Allah, kur ka bo dhe mandua, ka bo pa kapelin shaj, si me thonë, ka mendu që është shenjë respekti për Allahun. E ka heke dhe ka thonë, o Zot, në një fjalë e kumni, thotë, po talon havale ty këtë person. Në tjetërën fjalë thotë, o Allah, po talon ty me marë hak. Dhe më thonë, e ka heke apelin shaj, dhe thotë, që mos ka pas ku me shku pështet për murë dhe ja kalon amanet Allahut. E dim në hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam se, kur dikush i bën zullum, edhe ai bën dua kundër zullumçarit, Allahu azza xal ka mbi qel dyert e qiellit, më bën kabull këtë dua dhe betohet Zoti se ka mja marr hakun e fukaras, hakun e atit ngratit. Prandaj Zoti është në ndihmën e të dobët, ndihmën e të varfrit, edhe atëherë kur mendje madhe zullumçari mendon se askush nuk mundet me ju kundërvu, por mjafton që të kundërvihet Allahu i lartësuar. Andaj këshilla është jashtë temës, këshilloj që të mos mlefoset askush kur e ndjen veten të dobët, të mos mërzitet askush kur e ndjen veten në hall, edhe s'ka hile, s'ka mashtrime, s'ka pushtet, s'ka pasuri për me marr hakun e vet, le ta din se e ka Allahun me vete. Edhe mos i humb shpresat kur, le ti bëj dua Allahut të lartësuar, sepse vallahi kam ju kthy situata në favor të ti, dunja dhe në ahiret. Vetëm mjafton me qenë sinqert dhe me pas yakin, vendosmëri se Allahu nuk të rrethon, Allahu nuk të lë, Allahu është me ty dhe Allahu nuk e lën zullumçarin me lutje me të ngrahtin.
Nëse ki këtë bindje, herët avon Allahu ka me të adhon hakun të cilin ti e meritan dhe ka qenë e drejtë e jotja. Po ashtu, nëse i forti mendon që mund ta mund të ndoptit për shkak të fuqisë që e ka, atë leta di se Allahu është në mbrojtje edhe është më i fortë se sa i forti, sepse i gjithfuqishmi, el kawi, el emin, është Allahu, el gjebar, është prej emrave të Zotit, i cili e nënshtron cilin krejturat të vetë, cilin dënë, e nënshmon gjdo kanë i cili e meriton nënshmimin, pa marë parasysh sa shitet i lartë. Kjo hadith gjithashtu është edhe myshde për të dëbdit, e përmenda ma lartë nuk du të hynë detaje. Amaneti duhet me mbajtë sepse amaneti është pjesë e dinit islam, andaj këshilloj gjdo besimtar i cili e ndjen vetën musliman. Besimtar, shqiptar, të këti veni, të kësaj gjuhe, të këti populli, i cili e ndjen vetën musliman, mos e trathon e amanetin. Amaneti, besa, është pjesë e këti dini, mos e trathoni, mos bani dallavere, mos mashtroni, mos i rani, mos i trathoni, mos i mashtroni punëtorët, mos i bani dallavere kujshis, mos këqyni me a bo zulumin, me a prek moralin, askujt, sepse na kem bes, na kem iman, na kem frik ndaj Allahut, apo prej Allahut, edhe dim se do dalim një dit para Zotit të lartësuar. Andaj amanet këto sene, ti keni parasysh se Allahu do të na armitsaj, audhu billah, nëse bim këto sprova, Allahu na rujt prej tyre. Gjithashtu, shilloj gjithë se cilin prej besimtarve që të reflektoj sa ma pozitivisht të tjertë, jo vetëm këto tri pika, por edhe në gjitha pika tjera që të kemi kujdes si komunitet musliman, të tregojmë se jemi në nivel të ngritur, në nivel të lartë, e nuk jemi në nivel të ullët, edhe të tjerë të ne i besojnë shumë sana, edhe të qofshin ato poste, pozita, punë, tolla, pushtet, e qka të qoftë, të tregojmë të drejtë, të tregojmë njerëz të cilët nuk i bëjmë zullum, nuk i bëjmë padrejtësi, nuk i bëjmë dallavere, nuk mashtrojmë, nuk korruptohemi, por e japim hakun aty ku duhet dhe ashtu si duhet, thjesht jo se friksohemi nga dikush prej njerëzve, por frika e vërtet, ajo që neve na mban gjallë dhe frymojmë për mesaj, është frika e respektit dhe imani që e kemi në Allahun e lartësuar, sepse në momentin që kemi thonë la ilaha illa Allah, atëherë dhe jemi nënshtru të gjitha mësimeve se ai na sheh, na dëgjon, na shpërblen, por edhe na dënon. Andaj edhe jetoni me këto bindje që njerëzit apo të njerëzit të ngritim nivelin, të ngritim standardet si musliman, që edhe të tjerë të detyrohen të na pasojnë për shkak të sjelljeve të larta, të hijshme që i takojnë besimtarit. Lutë Allahun e lartësuar që të na bëj për atyre që kur emanetet nuk i tradhtojmë, kur besën nuk e them, të na bëj për atyre që thjesht nuk e maltretojmë, nuk e robrojmë në asnjë formë, asnjë tjetrën, asnjë prej robërve të Allahut, pa marrë parasysh kush është, dhe nuk bëhemi zullum me asnjë prej punëtorëve apo njerëzve të cilët i kemi në pushtet. Pjesërisht, tërësisht, në një formë apo në formën tjetër, Allahu na bëft shëmbëltyr para Zotit, por edhe para të tjerëve. Lutë Zotin Xheleshanuhu që të na bekojë me mirësitë e tij në këtë botë dhe në botën tjetër dhe inshallah taala deri në dersën apo takimin e ardhshëm, ju lënë mëshirën e Allahut Azza wa Xal, Zoti ju bekoft dhe Zoti qoftë me ju. Në fund, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.